Vendin zgjidhje po e qenë pozita. Pozita, pse pozita thua? Po është arsyeshme dhe dishme ajo se pozita ka për obligim me zgjedhë institucionet e shtetit. Po. Edhe ajo de facto, jo që nuk është interesuar, po as që po intereson me zgjedh presidenti ajo. Nuk e ka obligim opozita me ja bo numrat pozitës për institucionet e shtetit. A është kështu apo jo? Po? Se një vati para, një për para një parafolës, tha jo, e ka fajin opozita, nuk e ka fajin opozita fare, se opozita ka shumë pak numra. E nëse ki 65, 66 numra sa i kanë, e si jenë gjallë e mi bo një president, ma mirë është mos me thosë që jam i zoti për kurrë.